Kam një përgjigje për zonjën Balluku, e cila erdi këtu dhe kishte marrë një zell të jashtëzakonshëm. Zonja Ajdari, po kjo është replikë, nuk është procedurë. Ju lutem, nëse keni për procedurë, për procedurë. Vetëm një përgjigje për zonjën Balluku. Është, ju lutem. Ne duhet jemi model tani për të respektuar rregulloren. Ju lutem sepse nëse keni për procedurë, ju lutem rregullin e dini se çdo thot procedurë. Nëse keni replikë, thirreni zonjën Balluku, bëni një seancë dëgjimore. Ju lutem. 2 minuta sepse kisha kohën për replikë. Jo, është jo për replikë. Në rast lejoni 2 minuta sepse nuk kisha në sallë dhe duhet të japim. Jo, teknika ndërpriteni fjalën, të mësojmë të respektojmë rregulloren. Faleminderit. I nderuar deputet, mos keni frikë, nuk ju fus te grupi i zëdhënësve të Shametit se ju nuk i plotësoni kushtet për të qenë pjesë e këtij grupi. Ka kritere, nuk i plotësoni ju, asnjëri nga ju në këto sallë dhe më vjen keq dhe për Udinën nuk e di për çfarë u prek. Atëhere, të përmenda thash u vetëm i përgjigjem Udinës, nuk thash gjë tjetër. Atëhere, i nderuar deputet, vetëm të lutem, mos bëni të njëjtat gabime me ta. Përmendët rrugë 20 milion, jo, nuk kemi një rrugë 20 milion. Mos doni që të përmend shifrat e rrugës së kombit, se sa ka kushtuar 1 kilometër në rrugën e kombit. 13 milion e. Doni t'ju them se kontrata nga ajo e lidhura fillestare është mbyllur me 65% të vlerës në shkelje të çdo parimi dhe të ligjit shqiptar, rruga e kombit. Kështu që i nderuar deputet, nuk ju etiketoj, ju jeni opozita dhe ne mirë presim çdo lloj komenti nga ana juaj dhe pa dyshim, ne nuk jemi as të pagabushëm, ne nuk jemi as ëngjët dhe as parajsa si ju that, ne jemi mortal, njerëz normal, që mundohemi të punojmë shumë dhe bëjmë punë. Kush bën punë, bën dhe gabime. Por ama, as shpifim, as flasim për 20 milionësha apo për 50 milionësha. Ka i shkisha me gjithë respektin e madhë për ju dhe nuk jeni pjesa ati grupi dhe unë zdo ju cilësoj akur, as njërin nga ju në të salë dhe vlerësoj çdo mendim tuajnë.